Syzja është një nga modelet që mund të aprofitoni me 50% zbritje në optikën tonë. Ashtu si çdo model tjetër këtu tek ne, syzja përmban elementet e vetë të originalitetit. Kodi. Po ashtu edhe certifikatën nga distributori zyrtar. Për pastrimin e syzes do t'ju këshillonim të përdornit pecetën e ndodhur në paketim të lagur me pak ujë. Po ashtu me 50% ulje mund të përfitoni se cilin nga modelet në vazhdim. Për të porositur modelin në WhatsApp, klikoni në linkun e më poshtëm.